Pasi mbaroi së treguari këto gjëra, Jezui u largua nga Galilea dhe shkoi në krahinën e Judes për te Jordanit. Atje ndoqën turma të mëdha dhe ai shëroi të sëmurët. Disa farisej shkuan tek ai dhe u munduan ta zinin në kurth duke e pyetur: "A është e lejueshme ta ndash gruan për çfarë do lloj shkaku?" Jezui u përgjigj: "A nuk e keni lexuar se ai që i ka krijuar që nga fillimi i bëri mashkull e femër?" Dhe tha: "Për këtë arsye, burri do t'a lërë baban dhe nënën e tij për t'u bashkuar me gruan e vet, e të dy do të bëhen një trup i vetëm. Kështu ata nuk janë më dy, por një trup i vetëm. Prandaj atë që ka bashkuar Perëndia, njeriu të mos e ndaj." Ata i thanë: "Atëherë përse urdhëroi Mojsiu t'i jepet gruas letra e ndarjes dhe të lihet?" Jezui u tha: "Mojsiu ju lejoi të ndaheni prej grave tuaja për shkak të ngurtësisë së zemrave tuaja. Por në fillim nuk ka qenë kështu. Unë po ju them se kushdo që e ndan gruan e vet, përveç rastit të kur vëris dhe martohet me një grua tjetër, bën tradhti bashkëshortore." Dishepujt i thanë: "Nëse ndodh kështu me një burrë e një grua, atëherë është më mirë të mos martohet njëri." Por ai u tha: "Jo të gjithë mund t'i kuptojnë këto fjalë, por vetëm ata të cilve u ka dhënë aftësinë Perëndia. Ka eunuk që janë bërë të tillë që nga lindja, dhe ka eunuk që janë bërë të tillë nga njerëzit. Por ka edhe eunuk që janë bërë të tillë për shkak të mbretërisë së qiejve. Kush mund të kuptojë, le ta kuptojë." Pastaj sollën disa fëmijë që të vinte duart mbi ta dhe të lutej, por dishepujt i qortuan. Atëherë Jezui u tha: "Lërini fëmijët të vinë tek unë dhe mos i pengoni, sepse mbretëria e qiejve u përket atyre që janë si ata." Pastaj vuri duart mbi ta dhe u largua që andej. Dikush erdhi te Jezui e i tha: "Mësues, ç'të mirë duhet të bëj që të fitoj jetën e amshuar?" Jezui tha: "Përse më pyet për të mirën? Vetëm njëri është i mirë. Nëse dëshiron të hysh në jetën e amshuar, zbato urdhërimet." Ai i tha: "Cilat?" Jezui u përgjigj: "Mos vrit, mos bëj tradhti bashkëshortore, mos vidh, mos bëj dëshmi të rreme, ndero baban e nënën dhe duaj e tjetrin si vetën." Djaloshi i tha: "Të gjitha këto i kam bërë, çfarë më mungon ende?" Jezu i tha: "Nëse dëshiron të jesh i përsosur, shko, shit çfarë ke, jepu atë varfërve dhe do të kesh një thesar në qiell. Pastaj eja e mëndiq." Kur e dëgjoi këtë, djaloshi u largua i trishtuar, sepse kishte shumë pasuri. Jezui u tha dishepujve të vet: "Me të vërtet po ju them, se i pasuri do ta ketë të vështirë të hynë në mbretërinë e qiejve. Po ju them se është më e lehtë të kalojë një deve në përvrimën e gjilpërës, se sa të hyjë një i pasur në mbretërinë e Perëndisë." Kur e dëgjuan këtë gjë, dishepujt mbetën shumë të habitur dhe thanë: "Po atëherë, kush do të mund të shpëtohet?" Por Jezui i vështroi e u tha: "Kjo është e pamundur për njerëzit, por për Perëndin gjithçka është e mundur." Atëherë Pietri i tha: "Ja, ne lam gjithçka dhe erdhëm pas teje." Po
po me ne çdo të bëhet? Jezui u tha, me të vërtet po ju them, se në krijimin e ri, kur biri njeriu të ulet në fronin e tij të lavdishëm, ju që keni ardhur pas meje, do të uleni në 12 frone për të gjykuar 12 fiset e Izraelit. Dhe kushdo që ka lënë shtëpi, vëllezër, motra, baba, nën, fëmijë ose ara për hir të emrit tim, do t'i marrë 100 fish dhe do të trashëgoj jetën e amshuar. Por shumë nga ata që janë të parët do të jenë të fundit, dhe të fundit do të jenë të parët.